Në breg pulëbardhat çajnë fluturim Si kënga jonë plot mall Këndojmë nga larg me Me emrin shqiptar, zemrën si ma kaplove, do me dëshirë dhe me zjarr. Kurse të poezisë dhe të kujtojmë poetët, shkrimtarët dhe të gjithë ata që me pe dhe shpirt ndërtuan trullin e gjuhës sonë, sepse në çdo fjalë shqipe fshihet dashuria për atdheun dhe kjo dashuri nuk vyshket kurrë. Në çdo fjalë shqipe rreh zemra e historisë sonë, në çdo varg, në çdo këngë, në çdo përrallë të gjyshes, jeton kujtesa e brezave që s'e lanë kurrë të shuhet gjuha. Ajo është dhurata më e çmuar që kemi trashëguar. Këtij programi festiv ku fëmijët e shkollës sonë shpalosin talentin e tyre duke nxjerrë në pah vlerat e gjuhës shqipe, shprehim mirënjohje për të falënderuar këtu midis nesh, shkrimtarët tanë të nderuar, zotërinjtë Ramazan Bushi, Muharrem Sharri, Durim. Që për çdo armik ka edhe një mik. Që një dollar i fituar me ndershmëri vlen më shumë se se 10 të vjedhur. Që është më mirë të dështoj se sa të mashtroj. Që duhet të mësoj të qesh edhe kur të jetë i trishtuar. Dhe se lotët nuk janë një shenjë dobësie. Mësoni djalin tim të mos ndjek turmën vetëm sepse të tjerët e bëjnë, por të qëndrojë drejt edhe kur të jetë vetëm. Mësoni ta dëgjojë të tjerët, por të mbajë për vete vetëm ato që kanë vlerë. Mësojini të shesë krahët dhe trurin, por kurrë shpirtin dhe zemrën. Të ketë besim te vetja në mënyrë që të ketë gjithmonë besim te njerëzimi.